Jeni duke djekur drejt për së drejti ABC Live në këtë pjesë të tretë dhe më është bashkuar tashmë në studio deputeti dhe njëkohësisht sekretar për emigracion në Partinë Socialiste Lajër Duraj. Përshëndetje dhe mirë se vini. Mirë se vjen. Mund t'ju them urime për postin sërish, ka një rikthim si në këtë post, por faleminderit, patjetër që është një urim. Është një rikthim pasi në kongresin e radhës që kaluam u vendos që të shtohet sekretarit i PS-s me tre të rinj, dhe një nga këta është dhe ai emigracionit të cilin unë kam derin ta drejtoj, le të them. Edhe si është për ju ky rikthim në këtë post? I pritshëm, i përshtatshëm? Rikthimi për sekretariatit të emigracionit pa diskutim, sepse i shërben organizimit dhe rritjes efikasitetit të punës sonë me emigrimin, i cili, le të themi, është një faktor që gjithnjë, sidomos dhe për shkak të globalizimit, infrastrukturës lëvizje, është një faktor që do ketë gjithnjë më shumë peshë. Rikthimi si sekretariat. Imi personal ishte një surprizë e këndshme dhe më vjen mirë për vlerësimin. E mirë pritur kam është vetë. Padyshim. Tani, Serge, ndalemi tek çështja e emigrantëve, kryesisht vota e emigrantëve është ajo që rikthehet në fokus të këtij diskutimi në lidhje me zgjidhjet që propozon majoranca, nisur nga eksperjenca për shembull e Kosovës lidhje me votën e atyre që votojnë nga diaspora. Ku qëndrojmë ne në këtë punë konkrete për t'i dhënë mundësinë realisht dhe emigrantëve që të vinë votojnë në vendin tonë? Qasja, jo thjesht fizikisht. Po, qasja të paktën, qasja ka dy kahe, le themi, ka o politik dhe ekonomik. Si majorancë, sigurisht që vota është elementi fundit që ne u kërkojmë emigrantëve. Ajo që na intereson jashtëzakonisht është integrimi dhe rritja e cilësisë së jetës së tyre në vendet ku janë. Po, duhet të thënë që sa herë që jemi periudhë para zgjedhjes, rikthehet në vëmendje çështja e. Nuk e përjashtova, po thash në listën e prioriteteve, vota mund të jetë ndoshta e fundit. Por ne është shumë e rëndësishme integrimi i emigrantëve në qytetet dhe në vendet ku jetojnë, të qenurit mirë atje. Prandaj për këtë arsye dhe është bërë një punë vërtet intensive, një e patentave së fundi në Gjermani apo marrëveshja me Kanadan, për shembull, ëh. Dhe sigurisht pastaj vota është një element i cili mund ta kërkosh kur ndihesh vërtet i sigurt për punën e mirë që ke bërë. Dhe sigurisht të tillë ndihemi. E kuptoj. Dhe ka një, besoj është ende herët, po besoj ka filluar edhe puna për hartim strategjisht, se si ka një komunikim të vazhdueshëm ndoshta me përfaqësues, me emigrantë që jetojnë jashtë vendit. Kësaj here është sui generis situata, sepse për herë të parë me kodin zgjedhor të ndryshuar në 2020-ën, është sankcionuar vota e emigrantëve. Pra për herë të parë në kod është votuar në mënyrë, pra ka kaluar pragu i dur në kuvend, numrat e dur dhe është kaluar në kod vota e emigrantëve. Pra ata do jenë pjesë integrale e listës së zgjedhësve, sipas kodit zgjedhor. Ajo që ngelet pasaj për të saktësuar, që është në fokusin e punës së çdo partie politike, sepse ne ndjekim me kujdes dhe monitorojmë se si do procedohet më tej nga ana e KQZ-s, që kjo votë, pra ky ligj të kthehet në hapa konkret procedural të përfshirjes votës emigrantëve. E kuptoj. Tani, nëse rikthehemi së herë që bëhet fjalë për diasporën, ne kemi pasur një ministri për diasporën. Dhe tashmë e kemi në një nivel drejtorie, nëse mund ta themi kështu. Konsiston puna e njëjtë e ministrisë që ka pasur atë periudhë me këtë të sekretariatit për emigracionin? Apo janë dy dimensionet të ndryshme? Diaspora është në fokus pa dyshim të qeverison dhe mënyra se si ne do qasim e saj, në këtë rast është e ndryshme, fokus ishë njëtë. Nuk bëhet fjalë në fakt për drejtori, mund të ishte një drejtori vërtet shumë e rëndësishme, por për të qenë të sak, bëhet fjalë për, le themi, agjensin kombëtare për diasporën. Pra është një agjensi e cila ka kaluar me ligjë në kuvend, është një në pikpamje institucionale është diçka shumë e rëndësishme dhe sigurisht një pjesë të atributeve të Ministrisë së Diasporës që kanë kaluar Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe një zëvendësministër është kryesisht i fokusuar vetëm për këtë drejtim. Sigurisht pasaj ka dhe qendra e botimit për diasporën, kemi Këshillin Koordinues të Diasporës që drejton nga kryeministri, janë shumë institucione të cilët kanë në fokus diasporën. Nuk është se mungojnë institucionet, ndoshta qasja dhe dëshira për të qenë më pranë diasporës duhet të jetë më e madhe, sigurisht ka dhe kufizime për shkak të kohëve të vështira që po kalojmë. Kjo apo duhet të jetë edhe vullneti konkret i palëve? Ne besojmë se kemi bërë hapa të duhur si majorancë, si diaspora kudo që është, e çfarë do lloj, qoftë ajo tradicionale e 10-ra dekadave më parë, qoftë kjo e re, sepse nga migrant tani ata janë bërë pjesë e diasporës shqiptare, janë integruar, fëmijët kanë lindur atje, pra ne si majorancë jemi të sigurt që kemi bërë vërtet mirë dhe personalisht ne kemi qasje shumë pozitive, duan të përfshihet pa diskutim. Aq më tepër me investime, aq më tepër me votë, aq më tepër me çdo gjë.
E kuptoj. Ju përmendët pak më herët për pjesën e njohjes patentave tashmë edhe në Gjermani apo Kanada, siç edhe në shumë vende të tjera njihen patentat shqiptare atje dhe kjo është në të mirë të komunitetit që jeton, punon prej vitesh, por ka edhe të tjera marrëveshje që janë shpeshherë nëpërmjet dy shteteve, por që janë dhe në dobi të komuniteteve përkatëse që jetojnë në vendet të tyre. Rikujtoj, risjellën vëmendje këtu për pjesën e marrëveshjes për njohjen e pjesës kontributeve me Italinë tashmë dhe Greqinë. Dhe Greqinë. Kanë dy probleme edhe në pozicionin e mbarshëm si drejtuar i postës shqiptare, e cila ka le të themi në fokusin e saj pensionet, kam pas një informacion. Megjithatë, në këtë periudhë para një muaji më parë, kam qenë pjesë një delegacioni të Partisë Socialiste pranë Parlamentit Grek dhe pata fatin të takoj dhe ministrin përgjegjës për këtë. Nga ana e jon, sidomos nga ana e zotit Balla, i cili kryeson delegacionin ton, u kërkua me insistim zbatimi i marrëveshjes të njohjes kontributeve reciproke. Në përgjithësi, përveç Italisë dhe Greqisë, kjo gjë ka ecur në ritme të kënaqshme, por për këto dy vende, njohja e kontributeve ka disa aspekte. Përveç anës teknike që në përgjithësi është e vështirë dhe ka shumë procedura, është anë ekonomike e cila në një farë mënyre buxhetet e atyre vendeve në një farë mënyre le të themi, nuk themi i rëndon, por ka një peshë të caktuar e cila me zor mund të kalohet në parlament. Pra dhe ata kanë probleme të tyre të brendshme politike dhe kanë nevojë për majoranca të forta që të kalojnë ligje që kanë një farë ndjeshmërie. Sidomos Greqia pas krizës që kaloi, po dhe Italia ka pasur edhe problemet e saj. Po, Italia, në fakt, momente që flasim, e ka kaluar në parlament për pjesën e ka kaluar prekosh, e ka në... Tani topi është në palën shqiptare. Tjetër gjë është të kalosh diçka në parlament, tjetër gjë pastaj të hysh në diskutimet e ligjit, akteve në ligjore, të gjitha me radhë, të cilat janë pastaj ato që përcaktojnë... Absolutisht, po pritej që nga pala shqiptare të ngrihej grupi i punës, për diskutuar pastaj për hapat e mëtejshëm. Përsa i përket njohjes kontributave, nga ana jonë janë bërë të gjitha përpjekje, të paktën në diënin time, nuk mund të them që një me detaj këtë pjesë, por si pal me interesuar në këtë qasje, ne kemi bërë të gjitha përpjekjet tona. Në diënin time po njërë. Po kur thoni përpjekje, ka hapa konkret, ka ngritja e grupit punës, ka takime intensive me palën italiane? Ngritja e grupit punës, pra nuk është se në ministrinë tonë, pra të financave, ekziston një sektor i veçantë i cili nuk është nevojë të ngrihet me urdhë. Ai ka në fokus vetëm këtë gjë. Ka pika kontakte, ka procedurë, ka agjendën e vet. Po tjetër. Për ne jemi shumë të interesuar për këtë histori. Jo vetëm për përfitimet ekonomike që janë dytësore, por edhe për faktin që janë emigrantë, janë në shtetet e tanë ata që përfitojnë. Janë më të shumë në numër shteta, do më thënë shqiptare që jetojnë dhe punojnë në Itali, apo janë aty me shifrat edhe të italianve që jetojnë punojnë dhe në Itali? Ashtë e qartë që nuk ka diskutim, raporti është... Kështë që edhe interes është më i lartë nga anë ajo. Pa diskutim, ne më të interesuet për ta bërë të gjë. Për vëndet që Kanada e përshumë konkretisht e ka bërë, që nuk ka në i peshtë të madhe, do më që është thjesht një vullnet politik brënda normales, humanes, nuk ka pas problem. Kur pastaj kalon në një lloj peshe specifike, gjërat fillojnë e vështirësohen pastaj. E kuptoj. Komunikime intensive me përfaqësues të diasporës, ndoshta për problematikat, për marrëveshje të reja që mund shihen në horizont, domethënë evidentimin e problematikave që mund kenë ata atje ku jetojnë dhe se si mund t'i ndihmojmë ne që kthej, nëse mund ta them kështu, ka filluar ky lloj komunikimi intensiv, bashkëpunimi. Domethënë të sqaroj edhe një diçka. Qasja ime në këtë rast me diasporën është e një natyre politike. Unë jam sekretar i Partisë Socialiste dhe pa diskutim që çdo shqetësim që ne marim e përcjellim nëpërmjet mënyrave tona aty ku bëhet vendimarrja. Por sa herë që kemi takime në përgjithësi ne jemi të fokusuar tek strukturat e Partisë Socialiste në diasporë, të takimet, ngritjet e tyre, ne kemi në statutin e Partisë Socialiste. Po jo, e kam në kuptimin që fakti që Partia Socialiste është tashmë në pushtet, i bie që dhe majoranca kam tepër vendimarrje, kështu që... Po sigurisht, jo se të diskutosh me socialistët në diasporë, është vërtet gjithë shumë e mirë, sepse atë një sembull i shkëlqyer i marrjes së problemeve. Nuk është një kuriozitet si qytetare kam. Do thonë, dikush që jeton në X shtet, jashtë vendit, do thonë, çfarë interesi, nëse mund ta them kështu, bazë është termi papërshtatshëm, po çfarë interesi ka të përfshihet politikisht në momentin që nuk jeton dhe punon këtu, që nuk ceket nga asnjë lloj, do thonë, për çeni përfshir partia nga ana partiake, për çeni pjesë e Partisë Socialiste. Arsyet janë ndryshme, nga ato subjektive, preferencat personale,
që janë deri tek ato tërësisht objekt. Në vend tjetër, domethënë çfarë efekti mund të ketë për përditshmërinë time kur jam jashtë vendit? Po një pjesë e madhe mund të interesojnë për shembull një qeveri e cila ka në fokus të saj njëjën e patentave, njëjën e pensioneve, kontributeve, pa diskutim mënyra lehtësimit procedurave të marrjes së hipotekës, të investosh sërish në Shqipëri, krijimi kompanieve, pra pa fund. Të gjithë shqiptarët që janë jashtë, pa diskutim, një pjesë sado të vogël të pasurisë e kanë në Shqipëri, shtëpi, prona, toka, çfarë do të gjë, të cilat janë një vlerë për ata ku janë, sado e pakonsiderueshme të jetë, përsërisht një vlerë dhe padyshimi ata janë interesuar. Po këtë mund ta bëjë edhe një demokrat që jeton në Kanada, edhe një lëvizje socialiste për integrim. Pa diskutim, ne flasim pse është interesuar një person i diasporës për politikën shqiptare. Ne nuk e ndam, është majtas apo djathtas, pastaj. Se sa e majtë apo djatha do kem politika që të marrë miratimin e tyre, kjo është tjetër histori dhe besoj, sidomos për këto gjëra që ne thamë, sidomos për gjëra që ne thamë. Po të flasësh për amnistin, pastaj që është një temë tjetër. Amnistia fiskale. Po të flasësh për temë që është që kanë fokus pikërisht këtë kategori, pra lehtësia e procedurave, majoranca ka shumë suksese, po një nga këta për shumë i Albania dhe të qasurit të shpejt ndaj problemeve, me gjithë vështirësitë që ka, nuk diskutohet, por sidomos për sa i përket marrjes së një leje rregullimi në një fshat apo hipotekën apo problemet që diaspora i ka vërtet probleme dhe do më një herë të vi, pa diskutim që ka. Për shumë në Greqi për herë të parë jepet mësim shqip në tre shkolla. Do është një fitore e madhe për diasporën. Edhe të qenur dinjitoz. Për mendimin tim, sigurisht unë jam socialist, por për te i kësaj gjë, mënyra se si qeveria shqiptare është sjell në arenë ndërkombëtare, pa kryeministri Rama është padyshim ai që udhëheq këtë proces, ka qenë shumë dinjitoze dhe unë ndihet emigrantët dhe diaspora, se vërtet jam në kontakt, ndihen shumë më komod dhe më dinjitoz në përballjen me çdo lloj autoriteti. Po sidomos më da them për pjesën e Greqisë se në përgjithësi integrimi shqiptarëve nuk ka qenë aq i lehtë atje. Por tani ata janë vërtet të mirë integruar si një qytetar i zakonshëm grek. Si është jeni punën e realizuar të paktën për gjatë kësaj periudhe të këtyre mandateve që ka kaluar të paktën qeveria Rama në suportin që mund të ketë dhënë këtyre emigrantëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit? Pa e specifikuar thjesht Greqi, Itali, kudo që jetojnë? Personalisht e gjykoj pozitive. Do doja të ishte më tepër, pa asnjë lloj diskutimi, pa asnjë lloj diskutimi. Do të ishte më tepër. Por fakti që ai të përmenda në Greqi që qytetarët tanë ndjen të dorës së parë vërtet atje, tregon vërtet për një punë të mirë te kjo pjesë. Do doja shumë që të testoj vërtet ky raport, sidomos pa këtë pandeminë, se jam i sigurt që do ishte tjetër histori. Me i tha të perceptimi që unë marë personalisht në takimet, është vërtet pozitiv për punë e qeverisë. Dhe kjo ndjet po ta vësh re, sepse ne jemi njërës që komunikojmë edhe me rrjetet sociale. Në përgjithësi, pjesa e migracionit është aktive të kjo pjesë, ndoshta malli për vendlidhjen, arsye të ndryshme. Edhe unë e shikoj të komentet e ndryshme që bëhen. Sigurisht janë shumë kritike, por nuk ka një lloj zgjidhje. Zotë Duraj, ndjesë ndërpres, besoj e kam një kuptimin tuaj. Por duke qenë se sot po zhvillohet edhe seanca plenare, ne shkojmë pak në kuvend, është duke mbajtur fjalën e tij kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike, zoti Enke Lejda Libej. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. E mbaroi në fakt fjalën e tij kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike zoti Ali Bejaj, fjalën e ka marrë ndërkohë ministri Olta Gjaçka, por ne rikthehemi sërish në bisedë me deputetin Lajer Duraj dhe në fakt jemi duke folur për diasporën. Një pyetje e imja në këtë moment është për pjesën e përfaqësimit që mund të ketë diaspora në kuvend. A shihet me vend, është i nevojshëm, mund të jetë si mund të arrihet? Fakti që ne si majorancë bëm çmos që të përfshihet kodi zgjedhor, pa diskutim të regon që jo vëndë që është rëndësishëm, jo të që nevojshëm, por le të themi unë e quaj dhe të domosdoshëm. Diskutimet janë për peshën specifike të votës diasporës, sepse pa tjetër ka diskutime, a mund tjetë peshë barabartë e votës së dikujt që jeton dhe punon në një vënd, pagon taksa dikujt tjetër, me dikë, dhe kjo është diskutim në parimi drejt. Mund të kishe peshë specifike të ndryshme, në një sens, pra mund që ofse një deputet këtu zgjidhet me 10.000 vota, themi, se lobimi në fund fundit në parlament bëhet për pjesën. Po, një deputet diasporës mund të zihet me 30.000 vota, me 40.000, por gjithsesi një zë i diasporës në parlament do ishte shumë e rëndësishëm. Pra uralice me diasporën dhe një zë këtu do ishte shumë e rëndësishëm. Ashtu siç do ishte një rëndësishëm shumë edhe një zë ioni për interesat e Shqipërisë në një parlament të Greqisë apo të Italisë, siç është apo në Suedi apo në Norvegji, kudo që ka shqiptar. Pra, në çfarë lloj niveli, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel qendror, pra
është shumë e rëndësishme integrimi i shqiptarëve si përfaqësues të popullit atje dhe qytetarëve, le të themi shqiptar, po italian në këtë rast, në parlamentin shqiptar. Pra, krijimi i Uralit, se marrja e eksperiencës, po edhe një lobimi siç thuhet zakonisht, patjetër më shkresi shumë pozitive. E kuptoj. Kur vim tek pjesa e bashkëpunimit, ndoshta shihen shumë konkrete dhe janë më intensive tashmë bashkëpunime në kuadër implementimit të eksperiencave që kanë emigrantët në vendet ku jetojnë dhe punojnë, për të ardhur në Shqipëri, shërben ata shpeshherë si urlitse për cilë evente, për të organizuar aktivitete në vendin tonë. Absolutisht. Praktikisht, sidomos me këto lajmet e mira që po marrim që procesi integrimi të përshpejtohet për shkak të ndoshta të situatës, atëherë kjo urlitse do të edhe më efikase në kuptimin, nuk do ketë me barierat protokollare jo dogane. Pra, janë gjëra që besoj do jenë shumë herë më mirë, sidomos për një vend si Shqipëria që ka një emigracion në përqindje goxha të madhe në krahasim me vendet e tjera. Integrimi në Bashkimin Evropian për ne do jetë një lajm vërtet shumë i mirë për te çfarë thuhet dhe llogaritet, por edhe për këtë lloj kohezioni, themi, të palëve të shqiptarëve me njëri tjetrin. Dhënia dhe marrja e eksperiencave është për produktet tona praktikisht do jetë një treg milionësh shqiptar jashtë vendeve të Shqipërisë dhe anasjellës. Tani, kur vim pak, se ndoshta nisur nga reagimet, nga çfarë lexojmë në faqe të ndryshme, ku edhe emigrantët shqiptarë mund të shprehin problematikat e tyre në vendet ku jetojnë, por sidomos ato që lidhen me Shqipërinë. Dhe një nga këto, mund të jetë çështja e ambasadave, që shpeshherë akuzohen ambasadat, zyrtarë që punojnë aty, që nuk i japin, nuk kthejnë përgjigje, mund të mos përgjigjen, nuk qëndrojnë në zyrat, kanë probleme me marrjen e dhënien e informacioneve, shpeshherë burokracia si atë tipit me shtyrje, vonesa, shafatesh dhe gjithçka tjetër. Shumë problem ambasadat tona në vendet tjera. Dhe ky problem evidentohet shumë nga emigrantët që jetojnë. Ka probleme, unë këtë keni të drejtë, unë kam ndjerë të pjesë. Kur kemi mundur, kemi për cilë shqetësime dhe deri diku janë marrë masat, rasti Greqisë, sidomos. Sepse, më falë, do me thënë, është për të ardhur keq kur vinë, bëhet publike dhe ose mobilizohet për ndryshuar diçka, ose që tregohen më të gjinçëm këta zyrtarë që punojnë në këto ambasada, vetëm kur bëhet publik fakti. Është një sëmundje shqiptare deri diku kjo, po unë ndaj këtë shqetësime ju, me thënë të drejtë dhe unë ndihem vërtet të kjo pjesë, por kam parë që ka pas vërtet reagime shumë pozitive. Para dy viteve, sidomos kur mbaronte afati pasaportave, sepse janë me afat dhe duhet të rinovoj, u pa që në Selanik dhe në Athinë, kishte vërtet probleme të organizimit. Me njëherë morën masa në Ministria dhe edhe diasporës ndikoi shumë atëherë, po dhe Ministri i Punës Jashtme, për ristrukturimin e gjithë mënyrës se si do veprojnë ndaj emigrantëve. Dhe ne jam vëllezëtan, ata e konfirmojnë, vërtet kanë një periudhë 2 mujore derisa u vendosin ekuilibrat, por atëherë dhe deri tani, sidomos kjo pjesë në frymë të shërbimit, se ajo është që jetëson më shumë pasaporta, karta, në ilegalizim dokumente, është një gjëra senatore. Këtë janë gjëra që kërkojnë, do më thëmë, janë rutin, por janë gjëra që atyre përshpon. Ka një afat saktuar, duhet pa tjetër plëtuar dokumentacioni, procedurat. Ajë problem i math, e kishe emergjendu zgjith, por pa diskutim që ka problem. Po se cilë është të duhet ke problematikat të ndryshme. Në Italinë e kemi tre, përshumë, kemi në Bari, në Romë dhe në Milano. Ne kemi propozuar, në përmjet pra mbledhjes e këti shqetësimi, le të themi, që të ketë dhe një lojnë konsulata jo të livisme, po edhe të konsulata të përkoshme. Pra, tjetë një konsul i cili tjetë diku në Sicili, po të themi, në Emilia Romagna, në Udin. Po si bëhen këto përcaktimet për vendosur konsul në zonët sektora? Vërsi ku ka më tepër emigrant, apo... Po, pa diskutim, çdo shtet i ka të qarta listat e shtetasve të huaj, në këtë rast shqiptarve. Dhe në varësi të dendësisë dhe përqendrimit të tyre, mund të bëhet një lloj grafiku i vajtjes së dikujt, pra nën konsull apo konsull, është praktikë që ndjekin shtetet e tjera. Për shumë, ka shtete që kanë dhe makina të lëvizshme të përshtatura për zyra, të cilat vënë si pas një grafiku të caktuar pranë vendeve. Pra jemi, kemi disa ide dhe i kemi bërë disa propozime që të marrin përgjigje konkrete, sidomos në lidhje me shërbimet konsulore, ato baziket, pra që nuk ka nevojë për një para përgatitje apo një konsult të mëtejshme. Është shumë trapacuese e gjithë kjo, paktën për emigrantët që jetojnë atje, dhe nga eksperjenca që ata rrëfejnë edhe tregojnë apo denoncojnë në faqe të ndryshme apo edhe në media, është megjithatë është e vërtet, jam përmirësuar jashtëzakonisht shumë. Nuk diskutohet, edhe Ministria Diasporës ka përfaqësuesit e vetë, sekretari Diasporës, ambasada, shtuar numri. Përfaqësues mund të ketë, ideja është se sa efekt... Tani, aji është
ai reflekton mentalitetin ton. Zoti Duraj, ndjes, ka një prononcim nga ish-kryeministri Berisha në ambientet e jashtme të kuvendit, mund ta ndjekim. Zoti Duraj, unë ndërkohë ju falenderoj që ishit me mua. Faleminderit, kënaqësi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.